Andi Binaj është drejtori 8 në këto 10 muaj që merë drejtimin e Agjensisë Shtetërore të Kadastrës në Vlorë. Para arsit e ti nuk kanë zjatu më shumë se një muaj në këtë post duke dhënë dorëheqje nga detyra, sa për filloni që të njëheshin me problematikat. Por kësa radhe, drejtori për gjithshëm i Kadastrës Shtetërore Artan Lame, që prezentoi Andi Binajn, premtoi se i teti do tjeti vërteti. Lame u shpres se pas pak kohësh do ta kuptoni se ku ka çaluar puna që këto muajt e fundit, Kadastra e Vlorës nuk ka gjetur qetësi. Në kuadër të ristrukturimit kadastrave bregdetare, më duhet pranoj që ristrukturimi kadastrës Vlorës ka qenë më problematiku. Vlora po paguan kusuret e 30 vjetë dhe papërgjishmëri në fushën e pronës. Askund si në Vlorë kanë qenë prezente falsifikimet e regjistrave kadastral të pasurive të paluajtshme. Drejtori i ri kadastrës Vlorë së shpejti do të ketë në dorë rezultatin e këtij procesi për këto zonat e bregut, për t'a vënë në dispozicion qoftë publikut, qoftë investitorëve. Se cilë shkaku e thash më lini pas një moment të dytë, do vim me rezultatet edhe për t'na thënë që po drejtori kishte drejt në ndryshimin që u bë. Ndërsa vetë drejtori sapo emëruar i AKSH-s Vlorë, Andi Binaj, u shpreh se tani më rezultatet do të shikohen me punë konkrete dhe jo me fjalë. Le të flasim faktet dhe jo fjalimet për punën e kadastrit Vlorë. Ftoj gjithë qytetarët të bëjmë pjesë e risive të reja, të aplikojnë i Ubenia, si dhe në portalin e bashkëqeverisjes për ankesat e tyre. Ndërko pritet që edhe administrata e Agjensisë Shtetërore të Kadastrës në Vlorë të pësoj një reformim të plot, ndërsa Lame u ka bërë thirrje profesionistëve të rinj që të mos ngurojnë të aplikojnë për të punësuar në AKSH-n e Vlorës. I shoh në sy dhe ju them, ju lutem, paraqituni dhe për të punësuar pranë Kadastrës Vlorë. Ndërko prezentimi i drejtorit të ri u bën në ambientet e ish shtëpisë oficerave, që pritet të rikonstruktohen dhe ku do të vendosen zyrat e Agjensisë Shtetërore të Kadastrës në Vlorë.